Mëngjesi i së hënës, Kosovën do të gjej duke e festuar ditëlindjen e 12. E në disa komuna, ende valon flamuri serb. Me gjitha të, banorët e shtërpsës që në shumic i takojnë këti nacionaliteti, thonë se nuk kanë do një pak nëci me qeverisen, por që kanë probleme të tjera. Situacija e normalna. Gjendja është normale, nuk e ngasmon askush askënd, gjithçka është në rregull. Por problemi më i madh është mungesa e vendeve të punës. Njerëzit ikin duke kërkuar punë në Beograd apo edhe më larg, në Gjermani. Të tjerë thonë se nuk ka asnjë ndryshim për tash e 12 vjet. Nuk ka ndryshuar asgjë, gjithçka është rutinë, pa diçka të veçantë. Ndërkohë që dikush nuk ka asnjë koment me arsyetimin se nuk di çfarë të thotë. Nezna. Nuk di çfarë të them. Neznëm shtatë kash. Në Kosovë janë 10 komuna me shumicë serbe, të cilat funksionojnë me ligjet e Kosovës, por që nuk i njohin simbolet e shtetit të pavarur.